Një me i madh. Më kupton? Kështu puna. Mos i thuj të gjitha o lungo. Xhelozia është gjë e madhe çuna. Ti për Olsin thoshe e kam shok vlla tani e ke mik thot ky. Ça thot ky vlla ça muhabetesh bëjnë këta vlla. Ça thot ky vlla ta bëj nga fshati kështu muhabet delesh. O pallosh e di sa kam parë unë jetën time. Po unë s'du me fol vet n'tiktok o pallosh. Sa spiun serbi thot ky. Ça thot ky mbeturina këtu e. Ëh zorraxhi muti zhdukuni plera. 3 orë tha. Më kujtohet pyetje e Galës me Megin e çuna. Ti je lepurush thot ky. Po lepurush ça i madh apo i vogël vlla, ça lepri? O uzer. Ore kot pyes lepurush i vogël apo lepur budall? Shikojmë, shau dhe ky tjetri. Pse s'i lexon komentet e mia? Pse lepri tani lepri si e di ti të zgjuar apo budall? O Eri e di vlla jo po them leprin si e dini ju çuna është i zgjuar apo budall. Buenos días. Jet Smart informa a los pasajeros del vuelo JA 781 con destino a Santiago de Chile que su embarque comenzará en breves minutos. Pedimos por favor que se dirijan a la sala de embarque de la puerta número 3. Recordamos que tenemos además un control de inspección e inmigración. Gracias. Oh, it's me. S'mund t'i japësh gjithëve pyetje vlla. Në Amsterdam. Bom dia, a Jetsmart informa aos passageiros do voo JA 781 com destino a Santiago de Chile que o embarque começará em breves minutos. Pedimos O çun Oroni po zë emra që mua për mua Oroni jo pak vlla. Ti po zë emra që për mua nuk ekzistojnë vlla. Oroni ndro muhabet a vlla. Ti po zë emra o rrush dele si je ti vlla. Po zë emra që mu për mua s'ekzistojnë o vlla e kupton ti? Unë njoh veten time edhe njerëzit që më ndjekin ata respektoj unë. Të tjerët kupto veti sa do dalin në rrugë. Rrugën tonë vlla e di sa do vijnë këtu o shoku unë pranoj pyetje vetëm nga Blendi Fevziu dhe Edi Rama më fal dhe si e ka ai se e ngatrova pranoj pyetje që t'i përgjigjem inteligjente nga Fevziu dhe nga Arjan Çani këta të tjerë ta trapin unë që vijnë këtu në dritare pyesin mua pallosh i le kot i dëgjoj për ça sa tru kanë sa nivel kanë o pallosh. Kupton ti apo jo? Unë ta trapi, rri dëgjoj kot me pyetje pa lidhje, e kupton? E ha qeshu me vete kot. Unë dua gazetar televizioni, nuk dua këta një salçiçe dy panine, o pallosh. Je në terezi apo jo? Sa do vinë dritare mua të bëj pyetje, flas për Unë du të mëdhenj që të kthej pyetje inteligjente se e kam lënë mjekën si Edi Rama tani. E kupton? Pa këta të tjerë duhet je? Po i dhe para të tëra vlla. Kot këta janë kështu vlla. Ta s'di nga bie çila jo me S'ka ndodh gjë Pondi po. Vjen për të qeshur vlla. Me me njerëz, me lloj lloj njerëzsh. Se jeta është e bukur vlla. Unë dua në i manush në i në i top channel. Se unë të dëgjoj këta të falimenturit, o shoku. Në momenti që ti do të bëj atë, ta them unë. Në momenti që ti në TikTok ke përdorur një fjalë të pisët, nuk je me ke marr fund. Nuk vlen më vlla. Më kupton vllain? Në momentin që ti ke humbur dinjitetin, ke humbur fjalorin, ke humbur personalitetin, nuk vlen më vlla. Nuk nuk vlen. Je dy birra i kos. Më kupton? Kjo e mban njeriun gjallë. Ti mund kesh lek sa duash vlla, por në momentin që ti humb karakterin, veten tënde, je njerëzit do tallin. Gjithmonë tërë jetën tënde do do mbahesh mend për vari leshta i barboni. Nuk e di a më kuptoni çfarë jam tu thënë. Çfarë mendimi keni ju? Ciao moj, facciamo una partita. Pa bëj një lojë me këtë çuna kot. Unë u shpreha në qartë çuna. Merre mu me njerëz pa nivel vlla. MG, dzięki Ci za gifty. FG, thank you. Dzięki za korga. Oh, thank you, thank you. Juve ere vlla. Marilen Balla. Ça Kuzaku, po di Kuzaku, ça ku Nasce pure bene, secondo te? Kuzaku, ça Kuzaku, po e faleminderit. Faleminderit Eraldi. Eraldi Albania. Kuzaku, ça Kuzaku po di vlla, Kuleshi. Tam się na kopie buchy stronka, ale... Ledi faleminderit vlla. Więc była opłaca karcie w promocji. 18,69. Będzie karta. Okej. Po çuna kemi 1000, 1000 të kamufluar ta lëmë vlla. Dziękuję. Ti lëmë dhe min të na sjellin të tjera vlla. Będzie pani posiada? O ka ka kal ka tera si jeti. Na bëni në një follow a çuna, ju që s'na keni bërë vlla. Więc była opłaca Sa më shumë follow të marrim, 12. më shumë ecim para. I lëm brapa karpat. Ecim para çuna. Ne ecim para. Dzień dobry. Të tëra aty na ndjekin nga lart xhelozat dhe invidiozat. Aty janë na shikojnë, na dëgjojnë. Rrinë aty na dëgjojnë. Më kupton? Se nuk i rrin dot pa e ndjekur lungon. Aty do vinë ke lungua, se lungua u hedh sirën këtyre. Lungua e shikojnë kështu me mjekër, me bluze kështu me njëjtën bluze, po i jep atracion këtyre, atracion i grryen. E kupton? Se lungua ka gjëra që këta nuk i bëjnë dot, se këta nuk kanë fantazi vlla me bëj gjëra në jetë. E kupton? Si thua ti, erdhi ky miu, ky është ditë për ditë njëjtin avaz ka ky, ë? Po thosha çuna, shumë njerëz nuk kanë inteligjencë, u duket vetja si të zgjuar dhe e gjejnë veten te sharja. Më kuptoni mua Marilen Balla, shumë veta TikTok që shajnë nuk kanë fantazi ça t'u japin njerëzve. Edhe ça bëjnë, kapen me komentuesin që të rrisin live-in dhe shajnë, nuk e mbajnë dot veten, nuk kanë. E vërtet dhe unë të shaj po prap të dua thot ky. Ja. Doli një këtu. Me zero follow që nga ky. Ai din ai do King Boy, ë, si bëm dot një 10 euro sot a çuna. Nuk kanë argumenta thot Eraldi. O Eraldi, po ku ka shans unë tani se po bëjmë shaka çuna bëjmë çik gallat. Unë se mbaj veten po një të zgjuar po. Më shumë se njerëzit këta shumë nga klit tani nuk du të zë emra të mëdhenj TikTok, po janë disa që gjoja mbahen për të mëdhenj e çuna, po nuk kanë ça japin asgjë, nuk e di unë si ndjekin njerëzit këta. Mos të zë emra, po ka shumë që janë të mëdhenj. Që i ndjeki shumë njerëz pse se është i fortë, është kështu, po nuk kanë horizont, nuk kanë nivel aq sa mund të kishin. Ka shumë këtu, TikToku, janë me mire që u duket vetja sikur i din të gjitha. Uzer. Ky që nga me mas ky valla. Tani unë një pyetje kam për ju çuna, do u bëj një pyetje. Kodor Megin e kemi këtu, o Megi, je aty ti, po na shikon nga lart. O Megi. Se unë ko, ure pa ato pyetjet që bëre ti. Ç'ne ato lloj pyetjesh pa lidhje se jo për ndonjë gjë me Megi po na na ule nivelin e inteligjencës njerëzve këtu, prandaj po them unë, ç'ne ato pyetje pa lidhje. Shumë, e çuna. Unë pres pyetje të zgjuara çuna për jetën, për botën. Eh, lene shoku mirë, mirë e kiti. Du, njeriu duket nga horizonti çuna nga muhabeti që bën thot Eraldi, bravo Eraldi. Po normal Eraldi, një njeri i madh nuk bën pyetje të vogla. Të vegjlit bëjnë pyetje të mëdha Eraldi. E, të pëlqeu kjo Eraldo? Ta them dhe një herë vlla, se unë jam filozof vlla. Të vegjlit bëjnë pyetje të mëdha ndonjëherë. Të të mëdhenj, si e si e thash unë, se këto vijnë vetë, unë se se i bëj plan. Domethënë, të mëdhenjt nuk bëjnë pyetje të vogla. Buenos días, JetSmart informa a los pasajeros Albi. del vuelo JA781 con destino a Santiago de Chile que su embarque comenzará en breves minutos. Tani unë kam një hall çuna. Por favor, que se Unë s'kam bërë bilet dalje, po ma kërkuan tani më morëm qafë, po, po nuk më lën të iki. Recordamos que tenemos además Duhet rri gati unë. inspección y inmigración. Gracias. Kam gjetur tani kam dhe një pyetje për ju dhe do e mbyll çuna, po e them live këtu drejt për drejt. Tani po e them këtu Megi, përshëndesi Megin. Është hera e fundit që hyn te live im dhe bën pyetje me të tilla. Do me thënë, qa do thot? Qofse i aty na dëgjon, po deshe herë tjetë vish te live i jon, Hajde, bëj muhabet me një muhabet inteligjent dhe mos ta bëj me pyetje dy bira i kosto bëja kebe Romës. Do më thënë, që janë këta transa, legena, transa, gej, kebe Roma merret me këta zorraxhin. Que o embarque comenzará en breves minutos. Mua po deshe, hajde bën një pyetje inteligjente për jetën. A sala de embarque da porta número 3. Lembramos que temos mais um controle de inspeção e imigração. Tani prit që Obrigada. kush obrigada, qa, Lariqa, qa është kjo? Ciao. Hola. Ciao, come Bene, stai? tu? Bene, grazie. Solo un momento. Pantam. Ku Santiago de Chile këtu valla. Santiago? Prit çik se pa. Santiago de Chile. Ora mi devi spiegare cosa sto facendo io. No, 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 ma devi proprio spiegare, fermo là. Tu mi devi spiegare cosa io sto facendo. Eci me çuna. In albanese, ragazzi. Una Ecim çik me gozza. like e çuna. Na gjuni në mësem valla. Hayde, hayde. Çuna goca. Per due, raga. Ledi Hayde, hayde. faleminderit vlla. Leopardi Dortmund faleminderit shumë vlla. Ti ma pas ke lënë kapelen mua e plotësove tani vlla. Ah, dai, dai. Faleminderit Leopard. Tu mi sa che sei un grande, figuriamoci. No, mi sto muta ora. Vabbè. Vabbè. Ë, qa bëhet çuar çuna, na erdhën grupi minjve, minjve Larash. Zitti, Po, po, qa bëhet valla. Shumë minj pas kanë qarkullim sot valla. Grazie, Dar. Giusto? Stiamo zitti? Non parliamo più? Po çuna do u tregoj. Do u tregoj një sekret pse jam i pari këtu në rreshqi, po u desh bilet kthimi kam kohë, mos u Nello, mbas avionin ta grazie per pres. aver Se herën e repubblicato. fundit u dogja unë, e mbani mend ju? E mbani mend që u dogja unë në Kolumbi unë se isha i fundit dhe do bëja kthimi iku avioni? Scusami Riccia che sto parlando un po' che sto andando in Cile. Tranquillo, tranquillo, nessun problema. Dara, grazie. O Fabi si je ti vlla? Rivoluzione. Che ragazzi, la live è da 200. O Redia Dyli. O Dylo. Che cotri! O çuna, hajde vlla, na bëni ndonjë follow, na gjuni ndonjë send vlla. O Redi Dylo. O ka ka kal katera kupton ti që po s'pati mi s'ka sukses. Po leri mor të vinë mbeturina të vinë aty të rinë. Po leri mor. Leri mor vlla ça ke ti. O Bledi faleminderit. O Dyli, më fal Dyli. Na bëni ndonjë follow re çuna ju të rinë. O Redi Dyli faleminderit vlla Redi Gango. Na gjujti Na gjujti në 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 një dhuratë bere paktën. Një ti e bar bon muti mos e kruaj. I ka re zorra xhi muti zhduku nga live im mbeturina muti. Ciao Nick. I ka zhduku po më ha trapi mua për për këtë për atë. Ik mor barbona. Unë i bie më të mirit të tërë mbeturinat dhe zorra xhin. Ca janë që sulmojnë mua i godas. Fare qualcosa, ragazzi. Bile si kam lënë shumë, o pallosh. I kam lënë shumë. Nick, grazie dei like. Pa mos e kruaj me këtë po më tha trapi mua për një jetë si ti po jare. I ka re vil në i fik andi. I marr llumra muti, tër llumra jeni ju. Dar, grazie. Eci më çuna, mu 0 0 3 7. Snipe, raga. Kush, kush, kush i bën pyetjet që me spec ti mos i djegi pastaj kur përgjigjem unë. Se ja fus me spondun, me kështu, me spond të bukur çuna. Snipe, Edhe u raga. djeg atyre, e kupton? da nossa aeronave vamos pagar saber o aborto, a fim de evitar possíveis atrasos Që të rinë si mut aty ta dëgjojnë edhe s'kan mundësi të komentojnë, e kupton? Não terá espaço de bagagem a bordo. Por esse Jeni dakord ju çuna? motivo, para que os clientes compareçam no portão de número 6 para despachar a sua bagagem gratuitamente. Obrigada. Së ky tjetri, Davidi Albania, ti që të pa lidhje ti as follow s'na ke bërë ti që nge. Snipe. Jo unë qa njerëz ndikin mua vlla. U Heraldo, Giorgio! na bëni në Giorgio! na bëni në follow, na rran të tëra vlla. 89. Giorgio Cortese 89. Gran, mamma che snipe! Mamma che snipe! Grande! Oroni, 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 Ciao Albani, ciao Albani, Oroni, ciao Albani. Orono, e di ti që kur duan të ulin Che snipe, raga. kur një Oroni, e di, as na çan trapin këta. E di atë shprehen ti kur duan të ulin, ulin veten dhe ngren ty. Mësoje këtë, Leopardi do të më falim. Kur duan të ulin, bëhen vetë me bal vlla. Consultación pasajero Latam del botón 01, confirmamos que Leopard, shumë faleminderit, vlla. Está confirmado portón número 6. Ku do vesh, bëni follow se do e merrni vesh. Kemi në një follow këtu. Nuk ulet lungua, se lungua i vë para këta. Nuk ka shans. Thash unë un, i ulëri ul veten. I ulëri mundohet tu ulet po sul do vlla. Ë, 3000 pikë jo, çfarë bëhet kështu vlla? Chile, vlla, po. Do m'iki avioni thot Paulini, i madh je ti Paulino. Mos u mërzit për këta plera që komentojnë thot ky mesazh pozitiv ky. Qa është me 8 veto? O Marilen. O Marilen. Ka kalkatera. Qa është kjo? Kalkatera. Qa është gaca Allah? Qa gaca thot kjo Allah? Nuk di që unë qa bën gaca Allah. S'më intereson më qa bën njerëzit Allah. Goca. Propozoj këtë u pallosh thot kjo. It's Napoli bella e Allah. S'mora suja dhe unë s'kam muj Allah. O Stela unë s'kam muj Allah. Ua, si harrova unë të mirja uj Allah. Ka uj avioni e çuna? Ka uj avioni e çuna? Do ta blin aviono. Do t'i bëj zero flok kur t'iki në, në, do ta, o çuna, do bëj një skem. Already, do bëj një skem kështu do e qet zero flokun në Çile vëlla. Ta qet zero unë. Ose ta bëj si me atë këtu zero këtu edhe këtu ta le viz këtu si Ronaldinho. Ta bëj njëherë çuna, ta le këtu kështu. Këtu edhe këtu rrip. Të le vetëm rripin këtu. Si Moikanët, Moikano quhet kjo, stil Moikano. E çuna, kur vete në Chile. E leopard stil kanguri, kështu ja këtu. Këtu edhe këtu të e le. O Alfonso si jeti vlla. O çuna tani djoni pak. Ne nisemi në 9:45, në 12 në orën 5 jemi në Chile. Ju mirëpresim në 5 mas dite çuna në Chile, në 5. Hajdeni të shumë se do bëhet nami dhe dua like sot shumë, se sot e la me 38.000. Do ta çojmë 200.000. Qa bëhet o vlla? Është 3 orë vlla, 3 orë. O Leopard, faleminderit shumë Leopardo. A të rujt zoti. Leopardi, kush e gjujti ga? Faleminderit shumë Leopardo. Ë, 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 qa u bëhet jo? One one. One. Ë, qa Game, last game. Leopardi vlla që nga gang. 1-1 E ragazzi. dogji Leopardi vlla dorë të mund. Per tre raga, com'eccela. Oh, bo qa bëhet. vlla. 1-1 raga. 1-1. E dogji Leopardi e çuna. Faleminderit shumë vlla. Qa bëhet aty? Aty ka ngecur S'po marr vesh unë, pse del gjithmonë ajo aty? O jetë Shkodra. O Eraldi Albania. Faleminderit shumë e çuna. Pse më del zemër Leopardi gjithmonë? Ka ngecur interneti vlla. Pse del zemra e Leopardit dhe ngeci aty vlla, ka ngecur del zemra gjithmonë Allah. Çfarë? Qa thot ky vlla? Yy, aty del zemra pa ndalim valla. Faleminderit shumë Leopardo, Leopardi i Dortmundit. Qa bëhet kështu valla? Buenos días, JetSmart informa a los pasajeros del vuelo JA8781 con destino a Santiago de Chile Merumi. que su embarque O Merumo, comenzará en faleminderit breves vlla. minutos. Pedimos por favor que se dirijan a la sala de embarque de la puerta número 3. Tre trëndafila çuna. Kjo ngeli me tre pikë kjo. Leopard faleminderit vlla. Viva Albania, ku jeti vlla? Ë dogji Leopardit. Faleminderit shumë. Pas ka gjujtë seri ky Bom zemra. dia, a JetSmart informa os passageiros do voo JA781 com destino a Santiago, Chile, que o embarque começará em breves minutos. Pedimos a gentileza se dirigirem à sala de embarque da porta número 3. Lembrando que temos mais um I controle kulunga de Chile, imigração. e, viva Albania. La shurra ka ikë për lesh. Leopardi faleminderit vlla. Leopardi për na Con me ce l'ha. Ë, Toglierò. ë, Tili vlla, Tili faleminderit shumë Tilo. Tili faleminderit vlla. Mo çuna njerëzit e mirë nuk i do njeri vlla. Ata dini këte, duhen këta fundrinat. Fundrinave u ecën në çuna, fundrinave si Kebe Roma, këta më fundrinat. Ë zoti ma ta kem atë Kebe Roma, parë t'ja shqaj kokën. E ka marrë shumë inat atë çuna. Ai është i vetmi njeri që unë urrejm shumë TikTokun shqiptare çuna. Njeriu më fundrin, o zot, veç me më dalë para muaj të betohem për motrën një e kam. Ju betohem çuna. Unë s'jam i fort. Po veç në ma dal para Kebe Roma në Evropë një ditë vlla. Do t'i çunë që ta demat që ta but, veç në më dal para çuna. Se e di pse ka marrë inate çuna këtë ke këtë fundrinën. Jo, fajri s'ka lidhje vlla. Febe Roma çuna është fundrina më e madhe se nxirrte video për mua që kam shku me çupën e tezës me këto më njerëz që e bëni me urrejtje çuna. Fundrina, e kupton? Ndërsa fajri shan kot kështu për gallat. Do me thënë gratë zhe, fundrina më e madhe që me ul njerëzit, me ofendu njerëzit. Po veç me më dal para re çuna po thash me mac bejsbolli, me fajrin nuk ta mban thot ky. Unë s'kam gjë me fajrin. Unë s'kam gjë me fajrin. S'ka bërë gjë fajri mua. Unë po them për Kebe Romën, që nxori video aty për mua, për të njerëzit i shan nga familja, nga fëmijët. I Il cervello, Bë, zot, ta dovrebbe djeg prendere benzina sempre për più. video. Nuk kam gjyna çuna. Ju betohem. E, Kebe Romën çuna, nuk kam gjyna për atë njeri vlla. Do me thënë, veç të më dalë para në Itali vlla. Të jetë dhe me 10 veta. Do me thënë, në moment që më dali para, do i çuem si dem kështu. Me do marr një mas bejsbolli, do ta kërkoj kështu dhe bam nga kam. Nuk do kem mëshirë për atë lloj njeriu. O zoti i madh. Ti isha në Evropë tani re, direkt atje ta kisha kërkuar në Itali vlla. Po çfarë ti bëj, s'jam në Itali vlla. Më kuptoni e çuna? Na falni se e zgjata shumë e çuna. Ol çapo si jeti vlla. Grazie signorina. Tu iku kjo vlla u trem. Mari me këtë Krisin e të bëjmë në lojë vlla. Mase i bëjmë në 20 euro sot për hotelin. Krisi qa bën ti? Mirë, Interneti mirë, mos ka po punë, që valla. ti? Kam. Po, po iki në Chile. E, hajde për një tre lojë mase. Po ikën në Kili. Tani internet s'ka mund apo s'ke ti valla? Unë kam, edhe ti Po, ke. po internet nuk ka mund apo s'ke ti? Po të dy jemi okej. S'po vjen loja. E, më ka ik interneti. Më ka ikur mua interneti. Prit, prit, prit se po i bëj restart. Prit. Lule. Tani. Ikim me lajke. Hajde, ikim me lajke. Kemi tre fitore ne, pas të... Prit pak se ka ik interneti. Ha, më bledaj, ha, Ua, pa internet. Ja, tani erdhi, erdhi. Tani erdhi. Ua, kanë. Pse, ça ka, po për zotin, thot. Faleminderit njerëz për like-et, ju zotë. S'ka gjë, thot. Albania. Nuk e gjeta, unë më dërgoj live, ma son. Les pedimos, por favor, acercarse E lidha me internetin me me këtë çuna. E lidha me aeroportin. Y evitar inconvenientes durante el proceso de abordaje. E lidha me aeroportin. Comenzaremos embarque de pasajeros. E se miku interneti. A rregullove? Miku interneti e lidha me aeroportin. Do të heq çik zërin tani se do kaloj këtu prit. Pasajeros en la zona 2, finalizando con los pasajeros asignados en la zona 3. Antes de abordar, les solicitamos verificar en su tarjeta de embarque su asiento y recordamos que su bolso debe ser ubicado debajo del asiento. Esta cos'è? Gracias por pagar con Aia? Ah. Che ne so io? Tres. Io che tengo, signora? Ese. Santiago, no? Tre. Bueno. JetSmart informa os passageiros do voo JA781 com destino à cidade do Chile. O embarque começará agora. Zotë të drejtë. Lembramos O, Mr. Fantastic, si je ti, vlla? A medida é cobrada caso não tenha. Sa ke bërti? Po kjo, ku vete kjo? Dirija-se ao portão 3 Hajde, tap tap para gjë. que possa pagar no final 3. Mirë vlla, po ikim në Chile vlla. Teremos o embarque dos passageiros da Zona 1, com assistência especial e embarque prioritário, seguidos pelos passageiros da Zona 2 e, por fim, pelos passageiros da Zona 3. Antes do embarque, verifique seu cartão de embarque para conferir seu assento e lembre-se que sua bagagem de mão deve ser colocada embaixo do assento à sua frente. Agradecemos por Pasagjeri pa losh thot ky. Faleminderit Mr. Fantastic. Por pse ju kështu këta vlla? Jemi në Chile në orën 5 çuna. Në 12:35 i bie në 6 në Shqipëri. Po po ikim pak me Santiago like, de lutem. Chile. Kush ka mundësi të na bëjë ca like? Kush ka mundësi të na bëjë një like? Ha më lungo, ka radhë. Ka radh po. Po shikoja mesazhet unë. Çoni e dy e çuna, mos e lini edhe një, hajde. Carlito, faleminderit vlla. A shkodrani, të i zotin. A nxehtë andej shumë nxehtë është Allah, por në Bolivi do jetë më nxehtë akoma. A dhe gjithë Tre nenta, na bëni në një follower çuna, sa më shumë. Qa është ky tre nenta këtu valla? Faleminderit valla. Devido à alta ocupação e não ser Pasin follow këtë ne. Pas na ndru emrin. Po sa një për jetën si jeti valla. forma gratuita. No portão número 4. Dessa maneira, a Fundação Amor Ah, Qerosi. Ah, jo, se s'paj më ndim se unë i njohta. Fitore, po ke mundësi me më mbrojt. Po, Mr. Fantastike, kuptoj valla, Qerosi. Okej, ente, të lutem. Këtu te Qerosi, like, si po me. Faleminderit. Qualquer volume extra, como sacolas e Qerosi. Será necessário o despacho de um volume no momento de seu embarque. Obrigada. Favaggio. Con su atención, cliente de la tarde, el 321 con destino a São Paulo. Qerosi Anovre, mora vesh unë, mora vesh. No todas las bagagens de mão caberán a bordo. En un compartimento superior. Sepse më në qonë çdo gjë me qetësi lungo, thot më Mr. Fantastik. Faleminderit valla. 456 ha rifaccia su equipaje de monta su destino final. Ua, s'po besohet valla që po ikin Chile e çuna. Fillon një epokë e re valla. Do jetë, unë them se do jetë shumë bukur në Chile çuna, do jetë spektakël. Se janë të mirë latinët. Brazilianët janë racë e keqe çuna, më janë shtarur. Janë shumë njerëz lig, njerëz të ftohtë. Po. Më fal Kris se po flas që këtu me komentuesat unë. Nuk ka gjë, pa ke shumë orë udhëtim? Kam ja 3 orë. Nuk ka shumë, okej. Po, Mungo, viza nuk duhet andej, apo jo? U di gjë unë qa bëhet me këtu. Unë po eci para i këti i ka ndej. A je kënaqur Lungo? Ja vlen? Tani të them një gjë unë ty pyeti një Megi, e njeh Megin ti? Një gocë aty pyeti mua, si po kalon tha, ça i ke, ke ti gjë unë ça më ngatronte. Unë them që jo jam kënaqur, po kjo është një ëndër që nuk e kanë të gjithë mundësinë ta bëjnë. Do më thënë, këtë që po bëj unë, unë e bëra gabimisht, se unë s'u nisa për me bredh Amerikën Latine, unë u nisa kot për sa Republikë Dominikan. Këtë njerëz tërë jetën s'do ta bëjnë dot. Aventurën time unë e kam menduar kur kam qenë në shtëpi, të bësh një vit udhëtime nëpër Amerikë Latine natë ditë nëpër zonat më vështira, nuk ka për ta, është shumë, nuk s'ma merr mendja të ekzistoj Guinness që ta thyej njeri. Unë them do jetë shumë e vështirë. Flas për tiktokera unë. Të bëjnë këto lloj, unë se bëra me plan, mu më doli kështu kot, ik këtej, ik andej. Nuk e di a më kupton çfarë jam tu thënë. A po të ndihmon TikToku në këtë eksperiencë? Si? A të ka ndihmu TikToku? Ti s'po më kupton mua, nuk ka lidhje TikTok, hajde ta bëjmë një lojë. E di, të kuptoj, po them a të ka ndihmuar TikToku për Jo, t'ia dalë çfarë- ekonomikisht? Po normal, po unë s'po flas për ndihmë, unë po flas për eksperiencë. Ore, e kuptova atë pjesë, unë po të bëj pyetje tjetër tani. Tani, Atë pjesë e kuptova prit, unë. prit. Ti jap një shpjegim një herë që thot për dashir, dashnori, ça është dashnori ai? Dashnori, vlla, i hipën motorit, kalon shtetin, rri një ditë në një shtet, se më falë se s'du me gjyku dashnorën, ça ka Dashnori mezi po mban paturet e veta, o ti. Po, po ta heq çiko. Po ti Çelo, se i kam parë një dy video të dashnorit unë. Dashnori mezi mban paturet e veta, ti më tregon mu dashnorin se s'e kam parë unë. Po ma dashnori s'bën live, o pallosh. E di sa njerëz negativa jeni ju, ju s'dini të bëni analiza re. Dashnori i hipën motorit, ndalon në restorant, kalon e ikën të hyn në shtet tjetër. Unë po them për live, ky thot një vit live nëpër Amerikë Latine, nëpër zonat më të vështira, i thot dashnori. Dashnori mbyll derën me hekur dhe me zinxhir kur fle natën, 10 brek. Ky më thot mua dashnori. Cali është dashnori thua ti? Dashnori hipën motorit ikën del në shtet tjetër. Unë them live në zonat më të frikshme, ai thot dashnori thot. Ça dashleshi thua ti? Dashnori s'di nga është vet. Necessário, solicitaremos obrigatoriamente o despacho de bagagens por grupo. Ç'na mbytën këta budallenjtë vlla. Dashnoro. Ai me motor thoni ju që rri mbyllën në hotel, del ai dola, unë thot po iki. Ikën ai ikën brez shtetet. Unë po them live një vit nëpër zonë qytetet më të vështira i thot dashnori, dashleshi. Po bredh botën. Sa se unë them live terrena i thot dashnori. Bën live e dashnori i pallosh. Unë po flas për live ai thot dashnori. Dashnori po pritë ku ta lën ta krem me ta ndej një herë. Si Lumadhi se e pash një ditë. Po jo më kot se këta s'kuptojnë çfarë them unë. Unë them live ai thot dashnori thot. Qa dashnori thoti? Të nisa mu si dashnori të bret e kisha bret tërë botën. Të ndro nga një ditë një shtet, o pallosh. Kisha dalu nga një ditë një shtet, dy një ditë tu e kisha bret tërë botën unë. Pa motor fare. Unë këtu e bret në aviona, ky thot Po, po atë po them ore djam, s'po shaj njeri, po e bëj çik për gallatun ore, po bëj çik fyfyre. Ore djam, unë s'po gjykoj dashnori, po e bëra çik për gallat. Se tha njeri dashnori tha ka 3 vjet. Po dashnori s'bën live, unë po flas për live. Këta s'kuptojnë. Një tjetër tha Juli. Juli po i bien brek të andej në Tajland. Ky më thot mua Juli. Juli ngeli në Tajland andej del hedh sa video unë kështu unë ashtu. Juli s'di nga është vetë ky më thot mua Juli. Sa ngatroni ju lungon me Julin. Kur kam bredhur unë botën Juli s'di nga binte Tajlanda ky Ju s'jeni në Terezi ere, o Stella ti s'je në Terezi me xhan. Ti s'dike nga je me motra. Unë Tajland kam qenë para 20 vjetësh ku ju thot tregon mua Tajlandën. Unë kam bredhur Tajland, Indonezi, Malajzi. O pallosh, mos gjykoni njerëzit pa i njohur se na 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 çmend ju budallënjtë të dreqit. Kur kam qenë në Tajland, Juli s'dinte emrin Tajland. Ca Juli leshi tregon mua dje. Juli te përputhen tallin trapin njerëzit me Julin. Ky më thot mua Juli. Julin tallin trapin në përputhen e bani si lolo. Para përputhen Juli rritet e shpella në bosh. Ca më tregon mua dje. Se se kam djegur Julin unë. Kur kam bre, kur ishte Juli, kur ishte Juli në te shpella në bosh, unë kisha bledh një 50 shtete. O, o, budallej. Po ju s'dini se ju kështu gjykoni njerëz shikoni këtu. Sa ju leshi thua atje? Juli vet atje, hane në i zhab atje 500 lek, e bën video, thotë ja e hodha, unë thot, ja këtu hahet karkaleci. Sa lesh? Na çmendën këta budallënjtë Allah. Juli thot. Unë s'kam gjë me Julin e çuna po. Bëjnë ca gjykime pa lidhje. Juli s'di ka është vet. Ky më thot mua Juli. S'ke me Julin pse e ul? Po jo re se po m'ul ky mua Allah. Thot Juli ta merr ty. Ç'ne Juli mua re? Po në realiteti është. I shave të gjithë. Po të e duan çik dika të mosh tërë Allah. Se e meritojnë Allah. Juli thot ky. A Juli Ç'ne Juli me mua, po është turp Allah se më ofendon Allah. Më ofendon Allah, s'kam gjë me Julin, po më ofendon Allah. Ç'ne ti ve Juli me mua re? Qa Juli thot ky? Juli fite shpella atje në bosh. Kot pa lidhje. Unë jam real life këtu, danger life, ky më thot mua Juli. Juli mbyll derën natën me zinxhir. Vetë atje në Tajland, ka në një video me policin, edhe në darkët mbyllen shtëpi me tenxhere me vete. Ky më thot mua Juli. Jem të e ziti apo jo? re? Unë kam hyrë në zonat më të frikshme. re. Se na çmen. Ca të hequr në vari lesht. Po ta caroj këta vlla Juli do ky. S'kam gjë me Julin e përshëndes. Po vina ku bëjnë ca krahasime. Juli me tigan me vete. Despachados no portão de número 5. Caso seja necessário, solicitamos obrigatoriamente o despacho de bagagens por grupo. Hajde ta ta mbaj bytha. I thoj Julit. Hajde pallosh bëj një, hajde rri një 6 muaj, një muaj në Amerikë Latine. Hajde provoj, i thoj Julit. Si vetë atje në Tajland Juli që janë njerëzit kështu të butë atje. Se atje ja bëjnë kështu ata budista. S'ka hajduta në Tajland. Hajde provoj një Kolumbi thoj Julit. Ta marri ta hanë gjallë Julin kur tha, si shikosh lajme ti, është dukur Juli nga borshi. Qa thua tje? Juli 10 në brek me Medellin ditën, jo natën. Jem të e ziti vlla. Julin ta çosh në Medellin 10 brek pantallona, bën shurrën. I ven këta i ven këto femrat malliste këtu që janë si zombi dhe i ven kështu e han. Ë, i ven kështu. Si merri njëra mua, ja futa me shkelm unë, si filma, si filma me me zombi, ça ishin ata? Si filma me vampira, që i gjonte me shpat kështu ai. Merri njëra mua çuna një natë keni kam qenë live. T'ja kam fut me shkelm kështu. Merri drejt mua ajo. T'ja kam kështu e hodha andej kështu. Me thik me veta ajo re, me shkop. Nuk e mbani mend ju? Një natë që s'po kaloja dot me atje unë natën. Ai thot Juli. Qa Juli thua ti re? Mos bëni krahasime budallenjsh. Unë kam hyrë në zonat më të frikshme të Kolumbisë, më të rrezikshme. Kam vajtur, kam zbritur. Jo se me bëj qefin vetes po, nuk i bën dot Juli këto. Juli del bën video dhe ikën me vrap dhe e mbylla unë. Juli vete aty mes ditës kur ka polica, merr dhe roje, Bën atë videon e bën bukur e qan dhe a di ta bëj dhe unë si Juli re. Të bëj unë video. Po s'kam nerva unë me bë video. Të e mbylla tani unë. Mos më provokoni me mua. O Juli Leshi. Qa Juli thot ky vlla? Julin e mbani si lolo. Në përputhen tallin trapin me Julin. Unë qesha Ja mbaj mend kur të grabit e bëje si pul Ja dhe dhe cigare ça thot ky vlla Jo mbaj mend kur të grabit thot E bëje si pul ja dhe dhe cigaret Erdhi ky beturine tjetër këtu. Lesh na mbytën budallënjtë e çuna. Po jo unë kastile i gacmoj e Fabi se du me i acarun çik. Pedimos que ao entrar na aeronave realoquem bolsas e mochila ao Në vend bëja lojë u merre me këta unë valla. compartimento superior. Ikni mor ça të bëjnë i lojë u merre me budallenj këtu. Hajde bëjmë lojë me aman e pa. Hala s'pas ka hip në aeroplan kë. A Juli Leshi thot ky valla. Juli, Juli ngeli Juli. Like ju ju bënëm, bënëm like edhe gjunëm naj gif se jena në zero njerëz. Na ka rob Në Chile e çuna. Uj, mama. Jo, jam të mush telefonin Pas tem. kërkoj bile kthimi çuna se do bëj. A, I, thonë e shefe, i. O Ni- Niku, Loro, era lepen, o çuna. Inshallah s'kërkojmë bilet kthimi se kam kohë se janë shumë veta mbrapa dhe e presun. Se jam të të parët. O Eraldi faleminderit vlla. Na bëni na i follow çuna pa lene Julin edhe Zabanin, Sabani që e ka. Na bëni follow njerëz, na bëni të gjithë follow. Unë tha, thash një gjë unë ti Belka, që live-et e mia nuk kanë për të ekzistuar më në kur. Ai thot Juli direkt. Pse nuk do me i më live të ja? Raketa e Madridit. Nuk do me, nuk do me i live a. Unë sa herë që bën muhabete këtu jo Juli, jo Tashnori, jo Leshi. Juli vetë atje e gjen hotelin me një lek atje dhe thot ja hoteli thot. Rri ruan atje kërkon hartë. Será necessário que nos sostenhamos no grupo do número 4. Ë, Ua caruan këta çuna erdhi i shoku Julit. Like more, like, bënëm like, o, o krokodila. Terem fazer o despacho obrigatório. Obrigada. Sa po dhe belaja çuna. Albania si jeti vlla. Ua, si s'bojnë like, shumë bre njerëz. Plasi Juli këtu e çuna. Hajde Juli, na sillni dhe Julin e çuna ta sistemoj me Julin. Hajde Julo. Julo dhe Çakaj me Vlano, qa është ai palloshi tjetër nga Kavaja, dy pallosha. Jam shoku Juli do të marr peng në shpellë sot sot. ky. Do të marr peng. O Elio faleminderit vlla. Çoni dy lule e çuna, mos e lini për dy vlla. Número 6. Na bëni ndonjë follower e çuna. Ore po s'po na bëni follow fare e çuna. Ka lito, ka kal ka te, ka qa është. Tre lule, tre lule. Hajde një tre lule. Ja, mu sot s'është ma prezentu sot fis TikTokën të giftera. Qa ka ndodhur edhe link që atë u bëj. Ja O plakë. çuna, eci me çuna, ti me një, që po ke ndonjë hall, hajde këtu vlla. Unë Kruja. them qa duhet e lajvin vlla. Ha? O Niku, e di vlla, po bëj Kjo?